Shëndetje miq të dashur, mirë se vini në analizë ku do të ndalemi në disa lajme të zgjeruara që lidhen qoftë me situatën në Serbi apo edhe në Kosovë e që i lidh një fill i përbashkët që është pikërisht bashkëtesa midis dy vendeve, krimi i një fqinjësie të mirë e mbi të gjitha një asociacion i cili ka trazuar jo vetëm këto dy vende, por të gjithë Ballkanin. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka caktuar datën 17 dhjetor si datë për zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare, gjë për të cilën kanë shkruajtur edhe mediat botërore. Sipas agjencisë Associated Press, ky do të jetë votimi i tretë në Serbi në pothuajse 4 vjet. Zgjedhjet lokale do të mbahen gjithashtu në të njëjtën ditë në disa komuna, duke përfshirë edhe Beogradin. Data zgjedhjeve nuk ishte befasi, sepse lideri populist serb kishte bërë fushat prejaft të tëra në favor të partisë së tij progresive serbe në pushtet, edhe pse zyrtarisht është larguar nga kryesimi i saj. Agjencia Anatolia vëren se Vučić i shpalli zgjedhjet në 17 dhjetor dhe sa i tha se publiku duhet jeti bashkuar për interesat kombëtar në mes të konflikteve të ashpra globale dhe çështjeve rajonale. Po jetojmë në kohë të vështira, për mbar botën në një kohë sfidash globale, luftërash dhe konfliktesh, në një kohë kur është e nevojshme që të gjithë jemi të bashkuar në luftën për ruajtjen e interesave jetik, kombëtar dhe shtetëror të Republikës së Serbisë. Presidenti përmendi gjithashtu edhe presionet e shumta duke përfshirë edhe fqinjin e saj Kosovën, të cilën Serbia ende e sheh si territorin e saj. Reuters shkruan duke cituar ekspert se votimet dhe mungesa një parlamenti funksional do t'i lejojë Vučićit të blejë kohë dhe të shtyjë vendimet për marrëdhëniet me Kosovën e pavarur, të cilën Serbia e sheh ende si provincën e saj jugore.